Ministri i Arsimit Arsim Bajrami tha se dhënia e këtyre çmimeve për të arriturat në fushën e shkencës është një stimulim për hulumtuesit e rinë në universitete, në mënyrë që të punohet më shumë në këtë aspekt. Sipas tij, kjo do të ndihmonte në rritjen e investimeve dhe fondeve në Kosovë. Një shtet i përparuar, një shtet i zhvilluar, bazohet kryesisht në hulumtime dhe kitime shkencore, dhe ne do të punojmë shumë në rritjen e mbështetjes, fillimisht rritjen e investimeve, rritjen e fondeve për punën perëndimore shkencore, me stimulimin e hulumtuesve të ri, që brenda skemës së financimit të universiteteve publike, jemi në kërkim, jemi në përfundim të procesit, ne do të vendosim një sistem stimulativ për universitetet tona, për institutet tona perëndimore, në mënyrë që ato do të marrin buxhet më të madh publik nëse kanë të zhvilluar edhe komponentën perëndimore shkencore. Fitues të çmimit, shkencëtari viti 2016 janë Shukri Klinaku në fushën e fizikës dhe Kreshnik Hoti në fushën e farmacisë. Me këtë rast, Klinaku u shprej mirënjohës që me këtë çmim u nderua puna e tij shkencore. Gjenerata e tashme, besoj që do t'ju ndihmoj, mund t'jetë shumë pretendimi madhë, por unë kam sublimuar punën time, jo vetëm mena aktiviti, por mena tashme në 20 vite, dhe konsideroj që puna ime, po edhe e disa bashkëmendimtarëve të mi në përbot, do t'i ndihmoj shumë ristrukturimit të fizikës, sepse konsideroj që ajo sot nuk është në rrugën e të mirë. Ndërsa Haki Ashari, fituesi çmimit shkencëtar i ri i vitit 2016, tha se ky çmim është nder dhe motiv shtesë për të punuar më shumë në fushën e shkencës. Para një muaji kam përfunduar doktoraturën në Universitetin Umea në Suedi, edhe kryesisht puna që kam bërë atje ka qenë ajo që më ka shtypur me konkurua dhe për muzeu si vjetë shkencëtar i ri. Punën e shkencës unë jam që 4 vite, në thokë prej kur kam rejësuru doktoraturën, me krahasu me vitet e para, para 3-4 viteve, tash është shumë më mirë, po është fakt që ka ende shumë punë për të bërë. Me çmimin shkencëtar i ri viti 2016, u nderua dhe Bujar Shabani në fushën e anatomisë dhe antropologjisë mjekësore. Dhënia e çmimeve shkencëtar i vitit dhe shkencëtar i ri vitit nga Ministria e Arsimit tashmë është bërë traditë me synimin që të inkurajohet puna kërkimore e hulumtuesve në Kosovë. Ishte kjo pikërisht kronika e kolegës Albulena Nua që dha detaje nga kjo ngjarje e sotme, por për të folur për vetë rëndësinë e çmimit dhe sa i nxit më të vërtet shkencëtarët që të vazhdojnë të merren me punën e vet kërkuese, ne në studio do ta zhvillojmë një bisedë me njërin nga përfituesit e sotëm të këtij çmimi. Kam fjalën për profesorin e fizikës Shukri Klinaku që është këtu me mua në studio. Profesor, mirëserdha. Dhe gjithsesi urime për këtë çmim që natyrisht po besoj unë që të bën të ndjehesh i vlerësuar për punën që bën. Faleminderit, po është e vërtet që ndjehem mirë me faktin se këshilli i fushave, si quhet, se fillimisht lëndët e kandidatëve kanë shkuar në këshillet e fushave të shkencave të ndryshme, dhe pastaj ato vlerësime janë grumbullu në këshillin qendror, që quhet këshilli i shkencës i Republikës së Kosovës, dhe edhe këshilli i shkencës e ka dhënë të njëjtin mendim për të na nominuar ne, që tani më u pa emrat e cilët janë, dhe në fund e ka përfundu ministri me një vendim të cilin na dërzoj sot në formë diplome. Është motiv që të nxit për të vazhduar me punën apo thjesht një falënderim për atë që ka bërë deri më tash? Si e shihni ju nga prizmi juaj prej njeriu që ka kryer punën për gjatë gjithë vitit në fushën e vet profesionale? Sigurisht që nuk mund të them se nuk është motiv për me ecë ma lirë shumë, ma me dëshirë drejt synimit që i kam vënë vetës. Me u marrë me shkencë është sfidë bukur e madhe, sidomos në atë fushën ku unë punoj, tash mund të thotë dikush je subjektiv se shkenca është sfidë gjithkohë. Ja, ti ishte le do të kishte më shumë student fizikës. Mirë po, unë edhe në kuadrë të fizikës, konsideroj që imja është përsëri rruga që kam djekur është përsëri më sfiduese, sepse unë punoj faktikisht kundër rrymës sot me të fizikës, konsideroj që fizika është në gjendje
për shumë segmente në gjendje të gabuar, edhe unë përpiqem pikrisht në ato segmente të gjej rrugë natyrore për një shkencë natyrore, sikurse që është fizika. Edhe konsideroj që kam rezultate shumë të prekshme. Për këtë arsye thash që është më sfiduese, sepse në qoftë se në këtë rrugë, kur vazhdimisht hasin polemika, vazhdimisht e kam fjallin polemika edhe me shkencëtarë ndërkombëtarë, qoftë nëpërmjet recenzioneve, qoftë nëpërmjet konferencave ndërkombëtare, dhe në këtë rrugë e sipër me të vlerësu Ministria e Arsimit dhe Shkencës me një çmim si ky, sigurisht që është mjaft e dobishme për mua. Po kjo është në aspektin kështu të emocionit, që ndjehesh i vlerësuar, por për ta bërë punën, profesor, motivoheni, sepse mënyra më e mirë për të motivuar një shkencëtar është i krijoj kushte për të punuar. Tash, për punën time nuk duhet shumë kushte, po unë përgjithsisht mendoj që ata që merren me shkencë kot çohen se s'kan pare. Fillimisht tash mund të thotaj më një herë e po ku janë parët? O i them atij, prit se nuk është orë punat e parët. Se na shtatë zerojnë ato, më ndalisht. Po para se me fol për parët, na duhet me fol për synimet tona në shkencë, për organizimin, për edhe kur ti kem të qarta çka po dojmë, ka kem me shkue, cilët jan aktorët e asaj që kanë me e bon atë punë që ne po e synojmë e tjerë, atëherë shtrohet pyetja e pareve. E jo, kur kun, do me thunë, edhe kërkun, do me thunë, nështë edhe sështë, mirë po, jemi shumë kesin këtë sferën që une e thash, edhe tash vazhdimisht fajtorë kujdestarë dhejnë, s'ka pare. Nuk, unë, qëndrimi em është, që nuk është e vërtet që ne vuajmë për shkak se s'kem pare. Nuk është ajo. Ndërsa saj përket, thash, pikrisht për punën time, kjo e imi aquat angazhim në fizikën teorike, kështu që nuk donë, mundën mu bo kushtet matë mira se sa që janë, i po nuk donë, sigurisht që nuk donë kushtet disa pare. Unë në mënyrë komode prej zyresime në Fakultetin e Shkencave në Matematike Natyrore, i siguroj pëthuj se të gjitha resurset që mu më duhen për me bo punën time. Sigurisht që unë nuk them që se kam këton, se dhe të ishin disa kushte pak ma të sofistikuara të dëshirueshme, mirë po unë përpijgjën me kondë real, gjendjen qysha ka Kosova, dhe të ishte luksi madhe, dhe të ishte shumë jo ferë me lypë për unës të me thonë, asë se boni ministria këto, apo s'po më kupton shëshirian këtë segment, apo tjetër. Unë mendoj që s'paku për veti nuk mund të ankohem me këtë pikë. Profesor, a është kjo qasje, kjo mendësi, sikur që edhe ju po është shpjegoni në shumë kolegë tuaj? A ekziston si mënyrët menduarit qasjen dhe shkencës? Më mërmenja që... Në masë të madhe, unë e them vetë e marë përgjithsin, jo, por nga ato që vreni ju, të pak të besoj mund këtë individ. Shiko, puna është kështu, pak po ka rëndësi mendimi i shumicës, se funi funit ajo shumicë po kondicionohet nga ata që po dolin në vijnë e parë, qoftë në media, qoftë në institucion e krejtë. Ata po thënë që jo, s'kem pare, s'kem prioritet, shkencën financiarisht e gjithjera. Ata, do më thënë, unë konjërej që sëherë flitet për arsimin edhe për shkencën, mendoj që flitet për dy segmente të cilat nuk janë të dorës e parë ose huqen njona për tyre. Dhe ajo është parët edhe politika të largohet për arsimit dhe shkencës. Dyat janë të huqura për bindjen time. Dhe thonë, nuk mund, bile në një masë edhe janë të kundërshtushme se, si kur pëthojnë, hej, ju politika, anaj parët neve dhe na e dimë që ka bojnë vetë. Po nuk shkon ashtë të kërkun të botë. Gjithkun pej që ju kurdisë kjo botë, ajë që financën, edhe ka me trazu shtegun se ka me shku i financuari. Por të paktën të di se nga të shkoj. Ato bashkaresht dhëtë me u vendosë, e politika gjithmonë e ka fjallin kryesore. Ma di edhe në arsim. Në që ditëm, qysh alamet njës të arsimi, thënë, arsimi i ka punë të kesë, sepse është politizuar. Unë mendoj që
kjo tezë, kjo fjali është e paqëndrueshme. Arsimi i ka punë të keq, sepse politika po bën akte jo ligjore, politika po ndërhyn keq. Domthonë pikërisht mungesa e ndërhyrjes ligjore dhe të mirë të politikës në arsim e ka shkaktuar këtë gjendje. Jo, pse ajo duhet më largu nga arsimi. Po themi që në një situatë shumë të vrazhë ndoshta po shumë që është rënë në mënyrë simbolike. Për shembull, po thënë, jo, po duhet universiteti me pas pavarësi, duhet autonomie, ato janë krejt janë forca. Qohet një ditë rektori dhe thotë, a di çka thotë për mbyllën fakultetin e mjekësisë krejt. Jemi të nxjerr kuadrat mira, po na kushton. Marrëm kuadra nga e mbyllëm krejt fakultetin e mjekësisë. Qofse ka autonomi, mundet me mbyllë fakultetin e mjekësisë, a mundet? Mirë po, sigurisht që shoqënia i shquën me njerë që ata pikrisht që dhejnë largë dur e politikën nga arsimi, me njerë që i thonë, hej, ku është mërë ministri arsimi, da, ku janë mërë e po duhet, duhet me i tërve numërë, po kjo ka rektor që zbën e tjetje. Po du me thonë, une, rosti është i vrashtë, mirë po, politika e regullon këtë punë. Tash, një politik e mirë, një politik ligjore, një politik dashamirë se arsimit, e krejtë këto, do të bënd të punën e vetë aq mirë, sa që e bën punën edhe nuk duket. Se tash mund të marrëm shembuj në botën e përparuar. Në Gjermani, ndërhyn ministrin në gjithë moment në universitetin X, Y, sigurisht që jo, pa i ka regullu aq mirë punë, i ka qitë në binar, edhe tash u dolë në stomë edhe e shikon që shpë jetës sistemi. Ndërso, pra këtu duhet punuar si pas... Natyrisht, politika duhet shumë me ndihmu, shumë duhet me ndërhy, shumë me ndihmu, vetëm në momentet kur ndonjë nga aktorët e piramidave poshtë, qoftë fakultet, qoftë universitet, qoftë drejtori komunale, vetëm ndonjë herë kur shumë ka bon akt sakrilegj ndaj ligjit, atëherë ai duhet me hyjnë skenë, si kur këtu të na, për shumë zash me folë na pali dhe grejtë diqka, duhet me hirë rriseri këtu, që ta shumëron men edhe kjo krasimi, të më tonë rriseri e u dheqë këto ma po krejtë, a i shrijet rriseri, po a i mjeshtër është, edhe e rrugullan qaq mirë, që këtu mu du kush e di shumë me ecë, që thuhet. Po, profesor, për të arritur deri këto nivellet vetëdijes, besoj që arsimi duhet prodhoj kuadro të tillë që t'i njohin fushat profesionale. Ja, unë mendoj që vetëdije ka, Kosova ka vetëdije të gëmbulluar aqë sa po kërkoj unë tani. Po. Puna është vetëm të seleksionimi i kuadrove. Nisët tash, s'pë du me i, me rështita njëna kritika politika, nisët të vota atje, të vota me i hapësy, që shpo votojmë, kanë pe zgjedhin pastaj ministrën këtë vend, kanë pe zgjedhin rektorën këtë vend, kanë pe zgjedhin dekan këtë vend, krejtë të duhet me i shiku në mënyrë që na me i zgjedhin njerëzit të cilët janë stabil, të cilët janë të drejt, të cilët ndjenjë për interesin publik. Na fatkeqësisht, shumicën e pozicioneve i kemi vendosë njerëzit që nuk kanë asë një ndjenjë për interesin publik, nuk kanë asë një ndjenjë për bugjetin. Edhe ata e në ardhë aty, vetëm në ngarën që me i qepu bugjetit ma shumë. Jo pëse kanë ndjenja të thella për interesin publik, për zhvillimin arsimit, për zhvillimin e kulturës, e për zhvillimin e sferave normale të kësoj t'i veni. Dhe qartë, po profesor, kemi kapacitet, po seleksionimin... Nuk është nevojitet ndonjë investim shumë i madh aktualisht, duhet niset nga vetë profesionistët për të hedhë ide dhe për të filluar punën, tek pastaj të presin financimin nga ana shtetit, dhe të ashtu atë që nuk po shkojnë si duhet edhe buxhetimi për çështje të ndryshme, si ta gjejmë një mes për këtë? Unë mendoj që kështu që është duke ecë sot, ecë edhe pa kryeministri heq, ecë edhe pa ministra. Më thonë, pse bonë zgjedhjet, pse vendosin njerëzit? Vendosin për me ndërhyjë me bo ma mirë, ma shpejt, ma vizlim me bo, me rezultate ma të mira. Se për që shtu, ma djekë shumë vene këta dhe po pengojnë, shumë vene dhe pe diskreditojnë vetë sistemin, shumë vene dhe pe ngatërojnë, pe nga dalësoj zhvillimin.
dhe çka me bon? Unë mendoj që të gjithë ata që janë intelektual të mirëfillë, duhet me folë ma mirë, duhet ata që kanë mundësi edhe me ju folë drejt për drejt njerëzve që për cilët po flasëm, që po pengojnë, edhe me ndiku sa ma shumë shoqëri. Do më thonë, do të ishte pastaj e dëshirushme që një nga partitë politike të përfaqëson të mendime të ftofta, pa sho, pa fy, edhe të paraqitej në publik që ashtu siç do duhej edhe të merte besimin e qytetarëve. Përndryshe, unë jam i zgënjur, do të thon, momentalisht se skena politike është shumë e përlyer me sharje, me fyrje. Dhe kjo ndikon edhe të shkencë. Sigurisht, po të gjitha ndikojnë. Arsimi e tjera. Po, shiko, unë në dialog me shoqërinë shpesh thon, po ça ditë që unë shoh deputetët në parlament, ça ditë që kryeministri e ka shoh një kryetar partie dhe ky kryetari partisë ja ka kthy. Ça ditë sigurisht edhe ndeshje komunikacioni ka pas më shumë, ça ditë ka pas edhe shuplakime ndërmjet njerëzve më shumë se e bën modaj. Fatkeqësisht, edukatori më i madh i popullit nuk jemi na mësimdhënësit në për auditore. Edukatori më i madh i popullit është ai që sudhir hiç me kohën edukator, është politikani. Se shoqëria gjithmonë krejt syti ka në televizor, çka po bën Finoni, çka po bën Finoni për politikanëve. Ata kur shohen, ata kur fyjnë njëri tjetrin, ata kur flasin me fjalor të rrugës, ata kur flasin me fjalor, që ku ta posh atë fije në flokët, që këtë synin, që ti, po ti moti kështu, krejt në fjalor. Pra imponon qasje, krejt kjo reflekton nivel të ullët edhe në shoqëri. Po, unë konsideroj që dal nga dal, njeriu në i piramides duhet vetën me i thonë, nalëmërë se jam krypt e shtetit, ej. Rekull, profesor, po ndrojmë pak qasje në përshetës, po shkojmë të politika, me qënë se qasja juaj ndaj këtyre problematikave që ndronë brenda profesionit tuaj, gjithka kishte lidhe me relativitetin, që që në regull është. E ke kopë në herë relativitetin. Me gjitha të, profesor, të doja të flasim pak edhe por interesimin që ndoshta mund kënë vetë të rindë të sapo diplomuarit nga shkollat e mesme për fizikën, për shembul, për shumë vite fizika dhe matematika si dy shkencat veçanta dhe besa dhe interesante, jo forte leta për të marrë me to, në pikpamjen e ati që s'është forte informuar, del që këtyre viteve të fundit, 2-3 vjetët të fundit, atë sa kam unë informacion, interesi është rritur sa do pak. Pse, profesor, nëse jemi nga njëta shoqëri, me siguri mund kemi të njëtit profesor në shkolla fillore të mesme, për një kohë të shkurtër mund të filloj edhe rritja interesimit për shkencat eksakte? Unë konsideroj që gjithandej në përbot, numri atyre që interesohen për këto dyja fusha që ju i theksuat, është diçka më i vogël. Po. Mirë po, te na edhe gjithkohon përdorin masa stimuluese për... Po të nalë kohën e funit, bile krejtë segmentin e mas luftës, nuk ka masat të tila. Ka pas, para luftë, po tash nuk ka. Do t'ishte mirë me pas, këtu faj kanë vetë fizikanët, do më thonë, këtu e përfshi edhe vetën, sepse do të punojnë ma shumë edhe në këtë fush, si në popularizim të këtyre shkencave, po pasta edhe me shtrim të kërkesave në institucione. Është për tartë mirë që e kemi fillu ndërtimin e një shoqatet fizikanëve, po është për tartë keqë qysh 2017 në përthom e kemi fillu shoqatet e fizikanëve, gjonë që na të duj me shënu shumë vjetorin e asaj shoqatet. Dhe ajo shoqatet pastaj sigurisht që njëra pej misioneve dhe takisht e këto qka e thatë ju. Në kohën e funit, ashtu si kurse e theksuat, matematikanet kanë vepru ma mirë në këtë fush, matematikanet, kolegët tonë në departamentin e të njëjtit fakultet, ata kanë arrit bukur mirë me depërtu dhe e kanë zgjeru numrin e drejtimeve në departamentin e tyre dhe e kanë bo ma joshës
ma josh se e kanë vënë matematikën se sa që ka qenë. Nuk është që krejtë kemi fjetur edhe ne, mirë po ne dhe me tani nuk kemi arritur ne fizikanët. Por, me gjithat, ecet. Kemi një numër të konzirushum, zakonisht registrohen 80 dhe 100, pastaj ato i përcjellim, zvoglohet numri dhe në vitin e funit, mirë po, vazhdojmë. Apo interesimi ka shënuar rritje, ose si nga thmonë si do duhet të ishte qasja, sepse po besoj që nuk po dalim as pak nga tema, sepse po flasim me një shkencëtar që është vlerësuar nga vendi, për punën vjeçare, si do duhet të ishte qasja për të nxitë të rinjtë, në mënyrë që të fillojnë të merren edhe me këtë shkencë, sepse edhe ju vetë profesor keni filluar si një student, po, që me siguri në ndonjë moment caktuar mund të ketë pas dilema. Po. Po njëra, thash, njëra ndër punët dhe të ishte që ajo shoqat, apo edhe ne si departament, po ma mirë dhe të ishte shoqata, me mbajt ligjirata popularizuese gjithandej Kosovës, për të tregu që fizika është shkencë bazike e gjitha shkencave. Fizika shpjegon shumë fenomenet të cilat gjithnjë i hasim për ditëshmëri. Me bo të dashur fiziken, me pa lidhën e fizikës me jetën e përditshme, me personalitetin, me mjekësin, madje edhe me politikën. Unë shumë shpesh, me qenë se më kara, me u marrë edhe me të, pa të shiren time në tonë, me të shiren time në fizikë, shumë shpesh i gjej, dhe me thonë, lidhë më rritë, edhe për binjën time gjithë një, është relative si shte, dhe të thëtë, aja kam të qëlluar apo jo, mi po shumë shpesh e gjej lidhën edhe një legji fizikës mu ma jepë përgjigjen edhe këndej në onën e politikës edhe zakonisht ma jepë përbinjën time zgjidhën e mirë. Mirë po, sigurisht që ajo zgjidhje nuk ju pëlqen shumicës thëmë të politikanëve të sotëm, sepse e keqja një drëtëkqia të kësaj politikës son oficiale të na është që nuk e mbështesin politikën në dije, nuk e mbështesin politikën në shkencë. Mërëm nash financiarën, nash ekonomikën, nash mënohen të gjysh me bo, si, a, filoni o i zotin, qatë thëtaj, qashtu bënja, edhe tashaj full, edhe i papregaditur dhe krejt, edhe qashtu, faktikisht qashtu të na u dhejqet shteti. Edhe, sështë mirë me u dhejq shteti kështu. Nuk është mirë me u dhejq shteti, me atë fjallin e Churchillit, më duke që Churchillit e ka thonë, nuk e din popli i shkret me sa pak men, u dhejqet shteti. Dhe të thëtë, na i shduf me ma shumë men me u dhejq shtetit. Mirë për ja që edhe me kash, u dhejqet, dhe me thonë. Unë me këto nuk du me thonë që këta s'kan men, laga soj. Po nuk du në asë me i përdur. Thonë e keqë janë që, si që ka thonë njoni për këtyne të parëve që me du në gjepa, dhe me thonë e kry këtë puna. Profesor, ju keni qenë i përfolur në portalet të ndryshme me një titull ndo njëherë, në to shta edhe sarkastik, nuk e di qëllime që i kishë njerëzit, por me gjitha të qëndron brenda vetë informacionit. Profesori Kosovare kundërshton Einsteinin. Kjo ndo shta është puna që ju mësë te përmi njëheni në Kosovë. Po, teorinë themelore për cilën njëhet Einsteini dhe për cilën është bon përbinjë ndime shumë maj madhë se që aj ka qenë të vërtet, unë mendoj që e ka jo pak gabim, po e ka krejtësisht gabim. Pra derë me tash gjitha gjeneratat nuk kanë mësu gabim? Po, dhe kjo nuk është hera e parë që ndodhë në historinë e shkencës. Natyrisht ka për mirësime, shvillime. Jo që për shembull dihet me shekuj të tërë, janë mësuar për të gjitha universitetet, për të gjitha shkollat, janë mësuar senet gabim. Për shembull, sistemi gjeocentrik i Ptolemeut, si mas cilit toka është qendra e krejt gjithësis, është mësuar pej shekullit dytë, edhe ma herët, ma dje, po pej shekullit dytë, kështu oficialisht me libra, me krejt, dhe deri në shekullin e 16, po të një dy shekuj me dhunë, dhe në shekullin e 18, është mësuar gjithandej. Nuk është tragjike, nuk është tragjikja aty. Tragjikja është, që përse muj me ka faktin që sot në shekullin 21, kur ne kemi arrit me shpjegu dhe me zbulu shumë sene më të sofistikuara, ende e besojmë
një çështje që është shumë thjesht e mistifikuar, shumë thjesht e kuptueshme, a ne e besojmë pse sepse ka thonë Einsteini. Unë mendoj kështu kish më thonë kjo punë me pak fjalë. Është mitizuar ndoshta? Është shumë, shumë është glorifikuar, mitizuar, është profetizuar, është çysh dush thui, domethënë është bë faktikisht ka shkuar në nivel të fesë këtë çështje, ndërsa vetë Einsteini u shkuan në nivel profetit, domethënë thonë, unë lërë në masën e gjerë kësi sojtë, po ndër fizikanë shpesh, atyre me ju folë diqka, është si mi jam gjitë, që është si mi picku që i thojnë, ju dhemë, pëse më në zotë një, po, ose zojnë, po foli për një teori, vetë thuët teoria speciale relativitetit, është teori, e thonë kërë që po bëjmë, për që pëthëm një teori, Nuk po bëj sakrilegj. Profesor, si është qasja e kolegëve tuaj vendorë, pse jo më interesor me te për atyre ndërkombëtarë, kur ju flisni për këtë qështje? Unë, për nga natyra, jam shumë, besoja, jam shumë idealist edhe jam shumë i durushum, edhe flasë nga njerë dhe kur së më qasin, do shta paracit në asisi, mirë po, edhe kur kom marë në një këthim, do një polemik, e, lere kështu, lere ashtu, unë nuk jam hidhru edhe, dhe më thonë, nështa kjo ka bërë që ta bëj një bashkjetes të mirë, dhe më thonë, jo që ka njerës që edhe e mirë presin këtë punë, ka, për shumica, më thonë që unë smerna me këtë punë. Me gjithë se unë përsëri edhe publikisht, ju thonë, edhe atyre, ju thonë, herë duke qeshë, herë serizirë, dhe më thonë që është qështje e fjesht, është qërtje fundamentale në fizikë, nuk keni ka hikni, pa u morë me to, s'ka se është, lëvizja relative, a di pëse është fundamentale, a di pëse s'ka ka hik njeri ju, sepse ne në gjdo moment jemi në to, në gjdo moment ne jemi aktor edhe vrojtues të lëvizjës relative, por ne jemi të përjetuar në një tokë e cila vazhdimisht rëtullohet, po jo vetëm një, po dy rëtullime i bënë. Në më thonë, edhe ne, në momentin kër levizim vetë, apo vrejtojmë i levizje tjetër, shtoja levizin e tokës e rëdojë, kjo është levizje relative. Në më thonë, shumë levizje, ne shumë, në kodin e shumë levizjeve, ne vlerësojmë zhvillimin e një ngjarjeje, dhe përfarësisht prej pozicionit nga i cili ajo ngjarje vrejtohet, neve na i kryon ato relacionet e relativitetit. Në më thonë, për këtë arsium në thëmë që është fundamentale, vërtet. E qartë, po profesor, cila do duhet ishin pikërisht ato elemente që duhet i posedon të një shkencëtar edhe në vendin tonë, si një vend që me gjithë ato nuk është se ka një qasje shumë pozitive për shkencën në stimulim ose në mbështetje, për cilat edhe folëm, po cila do duhet ishte qasja? Durimi për ta quar punën derin fund, vendosmeria për ta përsëritur ato i kur ka rezultate negative, cila është mënyra më mirë për ta rritur që pas disa vjetë është kesh një emër në fushën shkencore? Sigurisht që dyja këto që i përmenet janë tipare të rëndësishme për këtë për arritje. Më thonë, duhet synim, po janë edhe ato dy qështjet themelore që e përcaktojnë këtë qështje. Më thonë, është kurreshtja një edhe nevoja për të prodhuar. Në këtë rast, është banale, mirë po, është të vërtet, do më thonë, unë, për të mbjetu si fizikan, unë duhet me prodhu diqka. Qëse zdu me rajt o fjallan, qëse zdu me mashtru atje, qëse unë du me konë profesor i fizikës në departamentin e mi morë, që opinioni përse e dinmi, po ne i kemi rogat e mira, qëse unë du me vazhdu me morat rogë dhe eventualisht me rrit, unë duhet me prodhu diqka. Për ndryshët do të mja njës me gënyu, atë punë nuk e bëj, shumë ma me dëshirë e bëj këtë tjetër me u djërësit, se so atë që thash ma heret. Kështu që dyjen qështje që e shtyjnë një shkencëtar me punu, në esencë, kurreshtja edhe nevoja për të fituar, për të prodhuar. Kjo është nevoj fundamentale edhe e lindjes dhe zhvillimit një shkence. Nevoja njerëzimit për të prodhuar ma shumë ka bërë lindjen dhe zhvillimin e shkencave. E njëta gjonë veç duhet më u ristrukturu, vlenë edhe për një person.
nëse du me ecë përpara, duhet me udhërsit. Pra në paktën 4 lëmi në një shkencë në vendin tonë, bazuar nga çmimi që është dhënë nga Ministria e Arsimit, shkencëtari i vitit apo shkencëtari i ri i vitit, kuptojnë se punët janë megjithatë ndoshta pak më mirë, por ata që kanë pasur qasje ose kanë sado pak informacione, dinë që punë shkencore bëhet edhe në lëmi të tjera, kështu që po besoj se duke pasur parasysh nivelin e zhvillimit përgjithshëm në vend, shkenca nuk është se qëndron keq. Mund ta japim si konstatim në fund kësaj bisede se shkenca në vend në përgjithsi nuk mund të thuhet se është keq? Edhe kjo është relative, do më thonë, jo sekret qështit janë relative, jo sekret malsit janë relative, jo sekret qështit janë mund t'i relativizojnë, por kjo vërtet është qështje relative dhe varsësisht prej me qka matësh. Në qofë se matëmi me zhvillimin e sferave tjera në Kosovë, aty jemi diko. Po. Por, me zhvillime globale... Në qofë se krahasojmë shkencë e jonë dhe shkencë pastaj që zhvillohet dikun tjetër në Gjermani ose në Japoni, atëherë nuk mund të flasim heq. E jonja është gati pakrahasueshme. Heq disa eksponent shumë numër të vogël. Në thonë, flasim globalisht, ha? Shkenca jonë me ato nuk krahasohet heq. Duhet me konë në real. Por duke uruar dhe duke qenë vendosur nga ato që thatë në fillim për të arritur deri të suksesin. Po, mirë po, qyre, edhe nuk është edhe reale me prit që na me ushty me si tërsi, si shkencë, me shkencën që bënë në Gjermani. Nuk është reale ajo mu prit. Pse? Sepse ajo është një komsh ofë 100 milionsh, ne tash për marëm vishë Kosovë në fjallat 2 milion, apo si Shqiptarë, 5 milion këtu një kompakt e jetje. Në thonë, ne nuk mujmë me i zhvillu, jo vishë shkencës, po jo vishë krejtë fërmëtarit e shkencës, po edhe fërmëtarit tjera nuk mujmë të gjitha me i zhvillu në nivel me arrit majat e që i arrit Gjermania. Dhe sështë, ma dje dhe sështë e normal edhe me synu këtë puna. Po na duhet, aty duhet edhe kjo i takon politikës për me përcaktu se ku na mujmë me dhonë maksimumin. Në cilën maje ne mujna me investu në mënyrë që me kontribu që pastaj me ndihmu edhe në majën gjithë botërore. Se s'mujmë të nana, se jemi edhe pak jemi, pastaj sështë spritit ne, prin jemi pos laboratore, shtrajta, sikur se që i ka Japonia, asë duhet me sinu ato. Po na, ka fushat nga të mujmë me konë shumë produktiv në një, dhe në ndë tjerat me i njek, me konë në hap, njek e që me i njof në ato në vazhdimësi, sepse kërkush nuk duhet me zbulu një qështë gjithmonë për spari. E zbulon dikush, pastaj kërkush bota e zbaton e kështu me radhë. Profesor, nga kjo bisedë mund të nxjerrë edhe tema të tjera dhe diskutimet të tjera që do të mund ndoshta të shkonin në favor të qytetarit përgjithësi të jetë i informuar apo të nxitet për zhvillim shkencor profesional. Por për sot falenderoj shumë që erdhe, uroj që edhe çmime të tjera, edhe mirënjohje të tjera të jenë edhe për ju, pse jo edhe për kolegët tuaj që u shpërblyen sot. Faleminderit. Faleminderit.